Do ndalemi tek një ngjarje që u raportua nga mediat greke mbrëmjen e djeshme për 6 persona të mbetur të vrarë në një atentat me armë zjarri. U tha fillimisht janë shqiptar, megjithatë ka patur një saktësim sot nga Ministria e Punëve të Brendshme. Kolegu Yul Kasapi na sjell detajet se si u arrit deri tek fakti që viktimat në fakt nuk ishin shqiptar. Çfarë ka ndodhur Yul? Çfarë saktëson Ministria e Brendshme? Zyra e Ministrit Brendshëm informoi se nuk bëhet fjalë për shtetas shqiptar, por nga komunikimet intensive që ka pasur me autoritetet greke është konfirmuar se bëhet fjalë për shtetas turq. Faktikisht kanë qenë vetë mediat greke, të cilat fillimisht thanë se bëhet fjalë për 6 persona të vrarë në Atikën lindore, vetëm 20 kilometra larg kryeqytetit grek, bëhet fjalë ose dyshimet ishin se bëhet fjalë për një larje hesabesh për një rast të trafikimit lëndëve narkotike, por që u dyshua fillimisht për shtetas shqiptar, kjo edhe për vetë faktin se në brendësi të automjetit janë gjetur disa pasaporta dyshohet të falsifikuara shqiptare, por që është konfirmuar më pas nga hetimet e policisë greke se kemi të bëjmë me 6 shtetas turq, të cilët me vete kishin dhe karta identiteti franceze. Ata udhëtonin me një automjet tip Ford me targa gjermane, me sa duket ka shkuar keq një rasti trafikimit lëndëve narkotike, por që hetimet vijojnë. Vetë mediat greke raportuan se bëi fjalë për shtetas shqiptar, ose dyshoi se bëi fjalë për shtetas shqiptar. Kjo edhe për vetë faktin, pra siç ju thash, sa i përket pasaportave të dyshuara, të falsifikuara shqiptare, por zyra e ministrit Brendshëm përgjatë mëngjesit sotëm informoi se bëhet fjalë për shtetas turq. Ishin shtetas turq me karta identitetit të një vendi anëtar të Bashkimit Evropian, apo jo? Franceze. Bëhet fjalë për shtetas turq, të cilët kishin dispononin karta identiteti franceze, por në brendësi të automjetit janë gjetur dhe pasaporta të falsifikuara shqiptare, dyshohet për pasaporta të falsifikuara shqiptare, automjeti me të cilin udhtonin ishte me targa gjermane, por karta e identitetit franceze deri në këto momente sipas mediave greke dyshohet për një pikë takimi sa i përket trafikimit lëndëve narkotike, diçka mund të ketë shkuar keq dhe ka pasur përplasje me armë. Dakor, faleminderit Yul Kasapi për raportimin e këtij zhvillimi të fundit dhe raportimin nga Ministria e Brendshme.